nëse nuk shitet brenda 15 shtatori, TikTok do të ndalohet në SHV. Presidenti Amerikan Donald Trump tha sot se rrjeti social shumë i njohur TikTok në pronësitë e kompanisë kineze ByteDance duhet të shitet para mesit të shtatorit në mënyrë që të vazhdojë të funksionojë në SHB. Unë kanë caktuar një datë rreth 15 shtatorit, pas të cilës ata nuk do të operojnë me në Shtetet e Bashkuara. Do të mbyllet me 15 shtator nëse Microsoft ose ndonjë kompani tjetër nuk është në gjendje ta blejë atë dhe të gjejë një marrëveshje, tha Donald Trump para gazetarëve. Deri me tani, TikTok ka arritur të grumbullojë 1 miliard përdorues në të gjithë botën.